Presidenti Federatës Shqiptare të Futbollit Armand Duka ka uruar klubet për edicionin e ri 2020-2021. Në një mesazh të publikuar në faqen e tij zyrtare, Duka kërkoi respektimin rigoroz të protokolleve shëndetësore gjatë ndeshjeve, ndërsa e cilësoi bojkotin si një vendim radikal por të nevojshëm për të arritur qëllimin. Starti i këtij edicioni futbollistik është një ngjarje e rëndësishme për komunitetin e futbollit. Përveç pandemisë, ky fillim edicioni u shoqërua edhe me bojkotin e kampionatit nga Liga Profesioniste e Futbollit. Ata i drejtuan qeverisë 4 kërkesa të drejta, kërkesat që kishin në thelb krijimin e një shtrati të duhur ligjor për të formalizuar futbollin dhe për të krijuar një mbështetje me të gjithë prejcurin e futbollit në të ardhmen dhe në përgjithësi për të gjithë sportin. Edhe pse personalisht kam qenë kundër bojkotit, koha tregoi se lëvizja e klubeve ja arriti qëllimit, duke bërë që zëri i futbollit të dëgjohet në opinionin publik dhe atje ku duhet. Përkundër paragjykimeve dhe opinioneve të përballtuesve të përjetshëm, futbolli tregoi qytetari dhe ndërgjegje. Ne kemi marrë premtim nga kryeministri për zgjedhjen e problemit dhe tashmë shohim dritë në fund të tunelit. Presidentët dhe futbollistët vlerësuan dhe respektuan sakrificat e futbollistëve për të pranuar një zgjidhje që do të jetë nisja e rrugës së tij për të rritjes dhe ecjes përpara, shkruan Duka, i cili në fund u ndalet e tifozët dhe mundësia për të rikthyer në shkallët e stadiumeve. Keqardhja më e madhe imja është që për momentin nuk do të kemi mbështetjen e spektatorëve nëpër stadiume. Uroj që shumë shpejt situata pandemike të përmirësohet dhe tifozët të kthehen në stadiume, qoftë edhe pjesërisht për të mbështetur skuadrat e tyre të zemrës. Të dashur miq, unë uroj që ky edicion futbollistik të jetë sa më i bukur dhe i luftuar, e të dhuroj spektakël dhe emocione. Të mos harojmë se fryma fair play duhet të mbizotrojë në të gjithë ndeshjet, shkruan Duka.